Publiku janë me parë, se i kam pa vetë video të tu i thënë bravo atyre, si dje, Po shumë bravo pra, bravo pra, se tu më sha rëf mu s'ka dal njoni me kanë ngushëllim, a vjen keq sa të rritë zotit tu më sha fëmija, e tani unë e s'u bën asan kërkuj, e rëm zë më bën deqene unë po i bë kurrë kërkuj, më sha po sha ken, Ke pa ti për këtë sen, ti po s'ke për shpirt babit as si e shava ken, as se durova ken, as se ofendova ken, për kun as e kundërshtova, ti e ken live krejt live-in. Që ta shini me bash kanë gjithë dy sene dhe shkon shkon populli mas turr. E më rindova me ta, bu, s'merresh me kërkon. Po as sa kam sha, s'o ofendu, as bine se ndje shumë keq me të vërtetë, o vlla. Po të qesin shpirtin prej hune o 20-30 kalamaj. Ball, nuk i kam pa videot, kam një se i kam dhe ti Ti e kanë në live atë natë, e kanë vetë të live jem. Kur isha me Kozakun. E kisha të i thonë, pse shkon, pse nuk shan Jozin, a ke bësha Jozin, më thoke, jo po e më rreshqe shan. Po rreu po se të unë janë prekun për tjera sene njerëzit, po po me se s'presin me hajtë më ka diçka, po më disën prekun për tjera sene, po. Por du të vu një rregull se kjo iku. Po. O moderator, Ne, bë. Mos lejeni njeri me shajt të më qatore, mos lejeni njeri me shajt të qatore. Ishte ne Besmirin o Fabiano. Vlla janë të prit Adnanin, se nuk zema. Dhe të vjeri Adnani, O Fabio. Mu më pëlqen reagimet e Fabio, po nuk më pëlqen reagimet kur bohen vetëm për njerëzit famshëm. Mu më pëlqen reagimi kur i ka dikush 50, 70 në vorrim edhe me shkuar që po ka res mja qind derën ato. Se ata që s'janë famshëm, ata s'do të mi respektu në asë popull. E zotën unë e ti jena mrapa hekave, kemi që me ba, me na vra dhe babën e nanën, s'kemi që me ba, mrapa hekave. Da që Po, janë zot. Pasha zotin e Fabio, edhe mu më ka dek, edhe mu më ka dek baba në burgi gjysa s'm kam shpejt ngushëllimi. E kam vazhdu lojën. E gjoni një shqipe, ju thu nesër e bëni gabim, Po njerëz, e jeta. ma leni mu gabimin, Po do që ka fol, me ditë ti po kush do që ka tjetër, folin, unë të keqes nuk i them të mirë. Problemi është nuk është mirë fatkeqësi edhe ata që e kanë bërë meme, edhe ata që janë të përdor këto meme në tradita shqiptare kur u dek dikush edhe nëse u kon i keq në thojza, kam pas durim edhe nëse u kon bele e ka prit derisa u krye pomja, derisa e në kry do sen. E nuk është mirë me shfrytëzu rastin edhe veç me qitë diçka për klikime, se i kam pa në Facebook edhe në për portale në për kanal. O vlla, Është pak e rëndë. për shpirt, do që kam të faqe memesh, nuk i kush janë, duhen ndjek në cit. Po më me shqip, se kam fjalën për ty, po e kam fjalën për krejt komplet. Jo, jo, do që kanë të faqe memesh, duhen ndjek me atë cit, me atë cit duhen ndjek, të beton. Me atë cit do një ndjek. Dalqa për kësaj dere, të është kollaj me u ka bluge, nuk merret kush me ju. Dhe është kollaj fare, fare me ju. Ta dini që punë. Unë jo ndërra kom po dhe vëlla, e s'di. Nuk është mirë, se mas pari s'na ka vije, din, pa marrë parasysh. Na, se cili të neve e dina se kufini jonë është i qitën për padrejtësive, neve s'na ka do zoti, jenë mënu me na do, po jena bashku. Ta dini mirë se ju që keni faqet e memeve, jeni kollaj me u gjithë. Po nuk merret kush me ju, që ju jeni më belaja e madhe, shtu në për internet jeni ju. Ta dini, o bastarda. Ju që bani meme, që i modifikoni, jo tha ky, jo tha ai, ju ke çuna që bëjnë meme. Bëjnë gallata, i postojnë videot qysh janë. Po ju tjerë, është me va shi themelet e shpisë, me atë që Thuje Bekim, fol. Thuje Bekim. Këtë, këtë sherrin qëtu e keni pru ju të meni. Pa vlla meni me qesh. Pa me postoni video, postoje komplet realitetin. Direkt, edhe mos them që jeni ju ato shumica njerëzve me që keni 30-40 adresa, edhe zemu ka po pak vetë mirë tani, vini më ngacmoni si e si, që ta them diçka të më kapi screen record edhe ta postojsh. Që ju mos pafshi di, deri më 7 breza, mos pafshi. Ju që boni që ato meme, ditë bardhe mos pafshi.